Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të gjithë më shirëshmit, më shiplotit. Për shëndetë të dashur shikuës dhe të gjuhës të nderuar të radio televizionit online Drita e Kuranit. Falëndërimet dhe lavdërimet tona dedikojmë Allahut të madhëruar, atë i cili është një dhe i vetëm. As ka lindur kënd, as nuk është lindur prej kujt, dhe as kush në gjithësi nuk është i barabart me Allahun. I lartë është ai dhe i lartë është lartë madhëria e tij. Pa që bekimet dhe mëshira Allahut qoftë mbi mëshirën e botëve, mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë pasuesit të rrugës së tij deri ditën e fundit. Shikues dhe dëgjues të nderuar, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur të Islamit, përshëndetjen e banorëve të xhenetit, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Pa që begatia dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju. Shikues dhe dëgjues të nderuar, dhe të kujtojmë vetes tonë dhe të afërmëve tanë që askush nuk i shpëton vdekjes, por ajo që mund të bëjmë ne është të përpiqemi për këtë çast që inshallah të jetë sa më i lehtë për ne. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, na thotë se këshillojni njëri tjetrin sepse këshilla bën dobi. Dhe tema e ditës sot më ka pikërisht këtë mesazh që ne kemi titulluar kur shpirti mbërrin në fyt. Momentet e fundit të agonisë së vdekjes, pra të jetës së njeriu, janë momente emocionale që e bën njeriu të meditojë dhe të reflektojë thellë. Në ato çaste, kur çdo gjë i ka ardhur fundi, njerëzit po rrethë dhe shtojnë njeriu që po vdes me dëshpërim dhe pikëllim, vrejnë sa ashtu si qiriu, ai dal nga dal po shuhet, po përshëndetet me jetën e kësaj bote. Vdekje nuk mund ta parandaloj askush, dasë një forcë njërezore. Në momentin e vdekjes, shfaqet pafuqia dhe paftësia e plot e njëriut. Jo vetëm në kohërat e kaluara, por edhe sot, me gjithë se ka teknologji dhe mjekësi shumë të përparuar, asgjë nuk mund të pengoj vdekjen. Për këtë moment të vështirë të njëriut, Allahu i madhëruar, ka folur qartë dhe pastër në Kuranin Kerim, por jo vetëm, pasi edhe në shumë hadithe profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, na ka njoftuar për momentet e vështira të agonisë së vdekjes. Kurani Fisnik, për të dhënë përgjigje mohuesve dhe përgënjeshtruesve, ka bërë një përshkrim të qartë në për pragun e vdekjes në surën Wakia, në ajetet 83 deri tek ajeti 87. Në ajetin 88 të kësaj sure e lexojmë: Bismillahirrahmanirrahim. Atëherë, përse kur dikujt i vjen shpirti në gryk, ju në këto qaste, vetëm shikoni dhe nuk keni në dorë asnjë gjë. Dhe ajeti 84 vijon duke na thënë, pra para syve tuaj. Auditor, këtu janë njerëzit për rreth që ndodhet në qastin e fundit të jetës së personit, sëpse nga njëra anë shikojnë gjendjen e tij dhe nga ana tjetër, vërejnë dhe pafuqinë dhe paftësinë e tyre për të ardhur në ndihmë atij. Së treti, vërejnë fuqinë e Zotit të madhëruar mbi çdo gjë. Jeta e vdekja janë në dorën e tij, ashtu si që din dhe të njëjtin fat i pret edhe ata, pra na pret të gjithëve. Pas kësaj, Allahu i madhëruar, në ajetin 85 të surës Wakia, vjen duke ja bërë me dije njeriu se ai, pra Allahu, është më afër tij kur thotë, ndërkohë që ne jemi më afër atij se ju, por ju nuk e vini re. Ne e dimë më së mirë se çfarë ndjen njeriu në prag të vdekjes, çfarë rrëmuje dhe trazirë është shkaktuar në thellësitë e shpirtit të tij. Ne jemi ata që e lëshojmë urdhën e marrjes së shpirtit në një kohë të përcaktuar, thot Zoti, dhe ju vetëm frojtoni atë. Ju nuk keni as pak në dijeni për kalimin e tij nga kjo botë në botën e përtejme, dhe çfarë stuhish të rënda dhe të vështira shpirtërore te i kalon ai në këto çaste të vështira. Në të gjitha këto momente të vështira, Zoti i madhëruar është më afër nesh se kushdo tjetër. Madje ai është më afër nesh se sa ne me veten tonë, edhe pse ne për shkak të mosdijes sonë jemi larg tij. Sqarimi situatës në qasë të dhënjës së shpirtit është qartësuar më shumë se në çdo kohë tjetër në këto ajete. Më pas, për ta theksuar edhe më tej dhe për ta bërë edhe më të qartë këtë e realitet, ajetet 86 dhe 87 të surës Wakia na thonë: "Përse pra, nëse nuk do të gjykoheni në jetën e përtejme, ju nuk ja ktheni shpirtin atij?" Përgjigjuni kësaj, nëse thoni të vërtetën.
Dobësia dhe pafuqia juaj argumenton se zotëruesi i jetës dhe i vdekjes është dikush tjetër, se shpërblimi dhe ndëshkimi janë në dorën e tij. Ai është faktori që jep jetë dhe vdekje, pra është Allahu i madhëruar. Nëse ju jo besimtar, mendoni se nuk jeni robër të Zotit dhe e keni në dorë qenjen tuaj, atëherë rikëthejnë atë shpirtin, pra spapseni vdekjen, por kjo është e pamundur. Edhe kjo është një dëshmi dhe argumenton se jo vetëm njerëzit, por çdo gjë që gjendet në tokë, në qiell dhe në gjithçka mes tyre janë në sundimin e Zotit të madhëruar. Shikues dhe dëgjues të nderuar, do ta ilustrojmë me një histori të gjithë temën tonë, pasi në të tregohet se çdo njeri është i pafuqishëm përballë vdekjes, momenti i pafuqisë në çastin e vdekjes. Këto ajete, pra ajetet e surës Waqia, kanë për qëllim të tregojnë se Zoti i madhëruar është i plotfuqishëm mbi jetën dhe vdekjen. Jeta dhe vdekja krijojnë një ulisë me ringjalljen. Përzgjedhja e çastit të agonisë të vdekjes është faqe dobësisë dhe pafuqisë së njeriu në këto çaste, megjithse deri atëherë kishte pretenduar se ishte i fuqishëm. Që kuptimi i ajetit 83 të surës Waqia, atëherë përse kur dikujt i vjen shpirti në gryk, të bëhet edhe më i qartë, tregohet gjendja e disa mohuesve dhe tiranëve, të cileve çasti i vdekjes u arriti në kulmin e pushtetit dhe të fuqisë së tyre dhe nuk qente zotë të bënin ndonjë gjë. Me sudiur, në Murugju Dheheb, një shkrimin e Memunit në luftën kundër ushtrisë së Bizantit, ka përmendur këtë histori. Kur po kthehej nga sheshi i luftës, ai arriti te burimi Betidun në vendin e quajtur Kashire, dhe u ndal për të pushuar. Kënaqësia, freskia, uji i ftohtë i burimit, si dhe lulëzimi dhe gjelbërimi i asaj zone e manitën, ndaj dha urdhër që të presin disa dek nga pemët e asaj zone dhe të ndërtojnë një urë mbi burim dhe mbi të të bënë një çati prej druri dhe prej degëve të pemëve. Ai pushoi aty, ndërkohë që uji kalonte poshtë këmbëve të tij. Uji ishte aq i kaltër sa që mund të shihej në fund të tij edhe gjëja më e vogël. Edhe uji aty burimi ishte aq i ftohtë sa askush nuk mund të mbante duart në ujë. Pa pritur u shfaq në ato ujë një peshk i madh sa brylli, thuaj se ishte tërë prej argjenti. Memuni, tha sa ditë që do ta kapte atë peshk, do t'i dhuronte një shpatë. Disa shërbëtorë zgjatën duart dhe e kapën peshkun dhe ja sollën Memunit. Sa po e lan aty, peshku kërceu nga dora shërbëtorëve, ra në ujë dhe shumë shpejt u zhyt, duke i largur rrobat të spërkatur fytyrën mbi stupët e Memunit. Shërbëtori sërish u hodh në ujë, e kapi peshkun dhe vendosi përpara Memunit, tashmë të mbështjellë me një copë. Ndërkohë që peshku po lëvizte akoma, Memuni tha: "Tani duhet ta skuqni atë dhe ta përgatisni për ushqim." Por pa pritur, gjymtyrët e trupit të tij u mbin dhe nuk i lëvizte dot. Megjithse e mbuluan me mbulesa të ndryshme, ai akoma kishte dritë në trup dhe bërtiste. Ftohtë. Shpejt ndezën një zjarr, por sërish vazhdonte të thërriste, kam ftohtë. Në këtë kohë, ja sollën peshkun e skuqur, por ai nuk ishte në gjendje as të nuhaste atë. Gjendja e tij u përkeqësua edhe më shumë, prandaj kërkoi ndihmë nga Bateshu dhe Ibn Mesevije, që të dy ishin mjek oportar të Memunit. Memuni ishte në agoni. Dy mjekët ja morën dorën dhe panë që pulsi i tij kishte çrregullime të mëdha. Kjo tregonte se kishte çrregullime të mëdha në shëndetin e tij. Tani, aty kishte filluar një djersitje dhe djersa ishte ngjitëse si vaji. Dy mjekët mbetën të habitur nga gjendja e tij dhe thanë: "Një gjë të tillë asnjëherë nuk e kemi lexuar në librat e mjekësisë, dhe se kemi parë në praktik, është e qartë se këto janë shenja që tregojnë afrimin e vdekjes së tij." Gjendja me mundë të përkëjsua edhe më shumë. A i tha: "Më dërgonë në një pikë të lartë me pamje nga ushtria ime, në mënyrë që të vlerësoj gjendje në tyre." Pasi u bënat dhe nga lartësia në të cilën e quan, soditi tendat ushtri të veta dhe zjarët e shumë të që shëndezur, tha: "O Zot, sundimi ytë. Asnjëherë nuk rënohet dhe nuk humbet. Ndihmoj atë, sundimi të cilit është drejt rënjes." Më pas e sollën në shtratin e tij. Aty qëndroi një person për t'ia kujtuar shahadetin, meqense nuk dëgjonte mirë nga veshët. Burri pranë tij
E ngriti zërin, Ibn Esevije tha, mos bërtit, betohem në Zot, se në këto moment është me Zotit dhe Maniheut. Me muni hapi sytë, grobzat e syve të ti ishen larguar nga njëra tjetra dhe ishin skuqur shumë. A e di që ta kotisti Ibn Esevijen, por nuk arriti, dhe shërit e flista ashpër, por ishti pafuqishëm, në atë qast dhe shpirt. Ka mendime të ndryshme rreth shkakut ose mundës së tij. Sidoqoftë, gjitha e sundim dhe mbretëri e madhe u shua vetën për një disa qaste dhe heroi madh i fushave të betejes u gjenjëzua për para vdekjes. Askush nga të pranishmit nuk pati fuqin të hithte një hap të vetëm për t'i ardhur në ndim, ose së paku ta qonte atë në banesën e tij kryesore. Historia na tregon shumë ngjarje të tilla mësimdhënëse. Shikues dhe dëgjues të nderuar, ishte kjo një mesazh i bukur për të kuptuar dhe për ta bërë jetën tonë sa më të qetë, sa më të lehtë dhe mos të vështirësojmë atë, por të përpiqemi që kur vi momenti i fundit ta mbyllim inshallah me punë dhe vepra të mira të sa më lehtë. E mbyllim të mendon duke lutur Zotin e madhëruar me këto lutje të përzgjedhura. O Allah, të lutemi të përcaktosh në radhë të ardhmë tek ti dhe të njerëzve të së djathtës, të njerëzve të dashur për ty. Në prag të vdekjes, të lutemi, na përfshi në kënaqësinë, prehjen dhe xhenetin e begatshëm. O Zot, dënimi i ringjalljes tënde është një dënim i madh dhe atë askush nuk mund ta përballojë dhe ta durojë. Edhe shpërblimet e tua të pafundme janë shpërblime të mëdha dhe askush nuk mund t'i meritojë ato me anë të veprës së vet. Kapitali ynë në atë ditë është vetëm mëshira dhe mirësia jote. Të lutemi, na përfshi në mëshirën dhe në mirësinë tënde. O Zot, të lutemi, na zgjone, para se të na vi kiameti i madh dhe para se të na kaploj vdekja, që është kiameti i vogël, dëshirën për ta përgatitur veten tonë për këtë udhëtim të gjatë që kemi përpara. Amin, o Zot i botëve. E kemi shkëputur këtë temë dhe kemi përzgjedhur nga komentimi për sosin e Kuranit të Kerim të autorit Shejh Nasr në Kerim Shirazi, tek gjuzi 27 duke komentuar mbi ajetët 83 deri tek ajeti 87 të surës Wakia. Duke u lënë në mëshirën e Zotit madhëruar dhe në kujdesin e tij, u përshëndes me përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, begatia dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju.